Dot jutra i to im si band kriminale. Dot jutra i to im njësoj si krimi organizuar. Se si leni që mangut krimit organizuar. Me këtë vjevje, ma dje kiri te kaluar krimin organizuar. Ndaj të iquni, harrojeni ju, se do t'i lëmë voglushët ne pa shkoll, pensionistët pa pensione, harrojeni, se do t'i lëmë spitalet bosh, për paguar kontratat tuaja korruptive, qindak për qindak do t'jo marim! Dhe do kalperi në burg! Ndaj, të rriquni o skot zuzarësh, ju 67 oligark babzitur, se rumi i Edi Ramës, se nuk e mbani do të gjallë ku formën politike, fundi tiraris ka ardhur! Ujku do mjegull dhe në mjegullën e kësaj beteje politike, qytetare dhe kombëtare, kësaj beteje për Shqipërinë si gjithë Europa, kur gjithë shqiptarët e ndershëm, gjithë forcat politike pro-europiane, ndodhen krahë njerëzve për të fituar këtë betejë për jeta vdekje, për liri, për demokraci, për shtetin e së drejtës. Në orët e fundit, krye i Duti dhe banda ti zuzare, bashkë me këta 6 apo 7 shushunjat babzitura, e kanë mendjen të vjedhin dhe qindakën e fundit, nga kush, nga goja voglushve shqiptarë, më të pa ushqyerve të Balkanit, nga goja dhe prindërve të pensionistëve shqiptarë, 1 në 3, ndër të cilët nuk ushqehet dot më shumë se një herë në ditë, nga pacientët shqiptar, cilve i premtoj shëndetësi falas dhe i dekdisi në nivele mjerane e afrikane, kur se si, ne po e luftojmë të betej dhe do da luftojmë derin fitore, e ora e fitores po troket pa diskutim, por mos kujtoni se nuk ju shojmë, teksa përpiqeni në mjegullën e orëve të fundit të tiranis që përrëzohet të rëmbeni qatë mundeni. Ndaleni dorën hajdute për ndryshe para popullit, para drejtësis dhe për hundës do t'ju anëzjerim ato që ju vindhi shqiptarve. Vlezë dhe motra, e gjithë bota e di si erdhëm deri këtu. Jemi i vetmi vend në Europë ku kapet kryeministri duke futur kriminalin në parlament e duke i bërë kryetar bashkish dhe nuk largohet. Jemi i vetmi vend në botë ku kapet kryeministri me ministrin e brendshëm duke bërë trafik droge e nuk largohet. Jemi vetmi vendot që kur e detyrojnë ta heqin ministrin kampion që për 4 vjet e bëri përshesh me krimin organizuar Shqiprin. Edhe ministri dytë kapet me krimin organizuar dhe kryeministri nuk largohet. Jemi vetmi vend ku kryeministri del në krah një përdhunusi trafikanti droge si Elvis Roshi e mbron me thonjë dhe kur dele vërteta nuk largohet. Jemi vetmi vend ku kapet me vjedhje tila që thynë çdo rekord historik e nuk largohet. Jemi vetmi vend ku kapet duke vjedhur votat me Van Gjush Dakon, me Damian Gjiklurin e nuk largohet. Dhe ja ku jemi sot me një njeri që duhet ishte larguar me qindra herë për cezat që i bëri këti populli dhe prap për karriken e ti, vetëm për karriken e ti, për pushtetin e ti, për pasurin e ti, refuzon t'i hapë Shqipëris
rrugën e zgjidhjes politike. Refuzon t'i hap Shqipëris rrugën e integrimit europian. Kush ka sy në ball e ka par, kush ka vesh e mend e ka dëgjuar, ka një njeri që e mban peng hapjen e negociatave. Ka vetëm një përgjegjës që e shtyn tash 3 vjetë hapjen e rrugës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe ky është njeriu që sa herë ka patur mundësi të vedh interesat e shqiptarëve mbi pasurinë dhe pushtetin e tij, sa herë ka patur mundësi të zgjesë shqiptarët dhe jo banditët dhe oligarkët, ka vendosur kundër shqiptarëve, ka vendosur kundër kurpinasve, ka vendosur kundër fëmijëve tuaj, ka vendosur kundër rinj shqiptare. Ndaj, asgjë nuk na heq fokusin e kësaj betaje. Asnjë ndryshim nuk do të ketë në gjendjen ekonomike të përkeqësuar shqiptarëve. Asnjë vend pune nuk do të hapet. Asnjë përmirësim nuk do të ketë për pensionet e ndihmës sociale, për çmimin e energjisë apo për naftën, pa zgjidhur problemin e problemeve. Pa e zgjidhur varkën e qeverisë nga huri i krimit dhe i oligarkisë, pa e lidhur fatin e parlamentit dhe deputetëve të ardhshëm, dhe qeveritarëve të ardhshëm, nga kryeministri i ardhshëm, tek zyrtari më i thjeshtë, drejt për drejt me votën e qytetarëve shqiptarë. Kjo është betaja, zgjedhje të lira e të ndeshme. Largimi një ore më parë i Edi Ramës, garantimi standardeve zgjedhore në mënyrë që shqiptarët jenë ata që do të vendosin e të zgjedhin. Prandaj kjo është një betejë që na ka bashkuar e na bashkon për te dallimeve partijake. Unë e di dhe e kam zemrën plot nga dhjetra, qindra mesazhe që kam marrë edhe nga socialist Kurbinit, të Vlorës, të Fierit, anë mban Shqipëris, sepse e di që këtë betejë e luftojmë edhe për ta. Po e vërtet është vlezën e motra socialist, të qirojmë dhe partit tuaj nga krimi, të qirojmë Shqipëri nga krimi. Ky është misioni, kjo është thirrja, kjo është betejë. Në këtë betejë, sot, i gjithë populli ka kundër vetëm një grusht njerëzish, që mbahen bashk rreth përfitimeve korruptive miliona euroshe që ju hedhë Edi Rama. Ka që thjesht është. Njerëz si këta që ju jep 10 milion euro kilometrin, ju a hedhë si kockë, natyrisht me rrëshfetin. Me këta dhe për këta e ka pushtetin. Me këta e merë, me këta e mban. Vjefë shqiptarët dhe ushqen ata. Ata e ushqen me palat e rrëshfetit. Dhe i thonë, mosik, jemi mirë kështu. Dhe në fakt, këta 6 apo 7 njera në oligark dhe një tuf banditësh janë të vetmit që kanë bërë hajër në Shqipërinë e Edi Ramës. Një popull i tërë vuan, lëngon nga papunësia, nga varfëria, nga pamundësia, nga pasiguria, nga shkelja dhe dhunimi i përditshëm i lirive dhe drejtave.